Përshëndetje zonja dhe zotri, po takohemi bashkë këtu në Infomagazin, do nëse me 30 minuta me vonesë, por me shkas. Për arsye se kemi patur një skem të ngarkuar programore dhe sot pjesa më e madhe dhe kryesore do fokusohet në konferencën që pak minuta më herët e ndoshëm drejt për drejti në ekranin e Klan Kosovës të kancelares gjermane Angela Merkel dhe presidentit Kosovës Hashim Thaçi pas takimit që është zhvilluar. Fakt që po zhvillohet edhe më tutje pasi ekipi Klan Kosovës në krye me gazetaren Zia Miftari është në vendin e ngjarjes, pra në qeverinë gjermane, aty ku pak momente më parë ndodhi edhe konferenca për media. Dhe pa humbur shumë kohë, para se të bëjmë hyrje, le të shohim se cilat ishin mesazhet e zonjës Merkel, por edhe zotit Thaçi në konferencën që ngjau pak minuta më parë, lidhen drejt për drejt me gazetaren Zia Miftari, për të na shpalosur detajet hollësishme nga mesazhet e dy liderëve. Zia, çfarë u tha në konferencën që përfundoi pak minuta më parë në Berlin? Kam përshtypjen se nuk e kemi ende gati lidhjen me Berlinin, atje është gazetari Zia Miftari me cilin do rilidhemi posa gjithçka të bëhet gati. Zonja dhe zotri, në këtë edicion special të Infomagazinës jam bashkë me zënin Jehona Lushaku, profesor universitare. Zonja Lushaku, mirë se erdhe në studion e Infomagazinës. Bashkë në studion e Infomagazinës jam edhe me zotin Artan Muhaxhiri, analist politik. Zoti Muhaxhiri, mirë se erdhe në studio. Mirë, atëherë derisa të bëhen gati, natyrisht mesazhet kryesore, po t'i ndjekim edhe me video pak momente më parë. Zonja zotri ka përfunduar konferenca e cila ishte parapart ndodh para takimit pra të dy krerëve, kancelares gjermane Angela Merkel dhe presidentit Kosovës Hashim Thaçi. Nga ajo çfarë ndoqëm në konferencë për media pak momente më parë, fokusi i zonjës Merkel ka qenë dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, duke e ditur rëndësinë dhe peshën jashtëzakonshme që Berlini zyrtar e ka në një proces që është në përfundim me sipër dhe që pritet të përmbyllet gjatë këtij viti sipas një kërkese të Bashkimit Evropian për të arritur një marrëveshje të obligueshme ligjërisht. Mesazhi i Merkel ka qenë i shkurtër, duke theksuar perspektivën evropiane të Kosovës. Zonja Merkel, por duke bërë një thirrje të drejtë për drejtë për klasën politike, natyrisht tek presidenti Thaçi, fillimisht me cilin ishte në konferencë, që Kosova duhet të luftojë krimin dhe të zvoglojë papunësinë. Pra, ka qenë pak a shumë një mesazh i shkurtër i kancelares gjermane Angela Merkel, e cila në këto momente pra takon presidentin e Kosovës Hashim Thaçi. Në pamje të drejtë për drejtë, po i ndjekim pamjet pra të takimit dhe të konferencës kancelare gjermane Angela Merkel dhe presidenti i Kosovës Hashim Thaçi. Mirë, po për më shumë detaje, ai që ka ndjekur drejt për drejti nga vendi i ngjarjes. Tani më kam përshtypjen se e kam në lidhje të drejt për drejt Zia Miftarin, i cili do na shpalos detajet hollësishme. Zia, përshëndetje, po shpresoj që jemi mirë në këtë lidhje, po e shoh që jemi mirë në fakt cilat janë detajet që mund të shpalosen nga mesazhet e zonjës Merkel për zotit Thaçi në konferencën që përfundoi pak momente më parë. Kushtrim, në fakt, kancelaria Merkel dhe presidenti Hashim Thaçi ende janë në takim porosit, ata i dhanë para fillimit të takimit. Kancelaria Merkel ishte e qartë. Tha që përparësi kanë në dialog me Serbinë asociacioni dhe energjetika, si dhe që duhet të luftohet krimi dhe korupcioni në Kosovë. Ajo pranoj se që nga shpallja pavarësisë së Kosovës janë bërë shumë punë, por ajo tha se duhet të bëhet edhe më shumë. Pra i përmendi çështjet si luftimin e krimit dhe korrupsionit që duhet të luftohet, ndërkaq që presidenti Hashim Thaçi ripërsëriti qëndrimin e tij se e mirëpret kancelaren Merkel të angazhohet më direkt në dialog me Serbinë, sepse ai beson që vetëm ajo mund ta përfundojë këtë proces të, me thonë, të stërgjatur tani që nga viti 2013. Për të analizuar fjalimet dhe porosit e dy liderëve, këto afër kam Baton Haxhiun, i cili do të na tregoj se si i sheh ai porosit e këtyre dy liderëve. Baton, sa ishte e qartë kancelaria Merkel në porosit e saj? Realisht para se të hyret në takim me zotin Thaçi edhe dje, derisa janë përgatitur deklaratat e tyre, kanë qenë pak a shumë të qarta
çështjet të cilat në një farë mënyre do rrumbullaksohen në Sofje. Çështja e energjetikës edhe ku investitorët janë gjermanët ose shteti gjerman, i cili i ka dhënë Kosovës për atë autostradën energjetike me Shqipërinë rreth 32 milion euro. Megjithatë, ata duhet ta respektojnë Serbia dhe çështjen energjetike edhe për shkak të investimit gjerman, i cili ka qenë një prej investimeve kryesore për energjetikën e Kosovë. Dhe nuk mundet që Gjermania të kaloj lehtë gati 2 vjet e gjysmë nga ky investim dhe që të mos t'i vihet fundi kësaj çështje. E dyta është asociacioni. Asociacioni është edhe një prallë që mund të ndërton një politikë të re dhe një përplasje në Kosovë, por zonja Merkel ishte e qartë. Se për këtë zoti Thaçi ishte befasi e konferencës për shtyp, për arsye se e tha një fjali që duhet dhe është mirë që Brukseli është ndërmjetësues. Këtë herë nuk e përmendi Shtetet e Bashkuara të Amerikës për arsye se e lënë të nënkuptohet, por tha që zonja Merkel, e cila ka autoritetin në Ballkan, e dojnë populli i Kosovës dhe ka dhe respekt në Kosovë, po ka dhe respekt e presidenti Vučić, është e mirë se ardhur që ndërmjetësoj direkt dhe të përfundoj dialogun e stërgjatur. Sa kuptohet nga këtë kjo histori, me siguri në mbrana takim do të ketë liberalizimin e vizave, po gjuha e saj në konferencë për shtyp tregonte se liberalizimi i vizave për kosovarët edhe për Kosovën është i gatshëm, për arsye se vështirë se do ta priste presidentin Thaçi në një konferencë për shtyp pa pas një përgjigje për liberalizimin e vizave, e cila me siguri do ta ketë datën në qershor. Baton, ne po presim kushtrim. Zyra për informim me presidenti Thaçi ka paralajmëruar se pas përfundimit takimit presidenti Thaçi do të del për të përgjigjur në 2-3 pyetje, andaj po rezervoj drejtën për me kërku lidhjen posa të vjen presidenti Thaçi. Po, edhe Batoni ka edhe diçka. Vetëm desha të përcaktohem në një gjë. Më njëherë mas këtij takimi përfundojnë ato takimet ballkanike, për arsye se ashtu siç ishte paralajmëruar dje se do të ketë takim edhe 3 liderët bosnjak, që është kokëdhimbje për kancelaren Merkel dhe për arritjet e dobta në Bosnjë, por megjithatë po them që Kosova në prioritetin e asaj që quhej kabineti Merkelit i ka 3 arsye. Nuk e di a vërejtet në diskutim në saj i përmendi 350.000 qytetarë shqiptarë që janë në Gjermani dhe me ndërshmërisht e kryjnë punët këtu. Ju më thamë edhe djetë disa statistika që janë mbretëslënëse dhe ato statistika janë në tavolinën e zonës Merkel. Sidomos për 12.000 student me bachelor dhe doktoratur, të cilët janë në Gjermani në 3 vitet e fundit. Unë po shpresoj që zoti Thaçi, i cili tha se ne presim investimet gjermane, përpjekjet për investimet gjermane në Kosovë ka pasur, por qeverit vazhdimisht kanë pas disa probleme, sidomos qeveria e kalume, cila ka premtuar diçka dhe nuk e ka kryer premtimin, dhe zonja Merkel fare nuk përmendi investimet për arsye se në këtë zyre kryeministri Mustafa ka marrë premtimin që një kompania gjermane t'ja përfundoj, po themi kështu, ato hyrje dalet në për burokraci. Ky investim nuk është kryer dhe kjo nuk është përmendur në konferencën për shtyp. Po shpresoj që brenda në takim do të kemi diçka konkrete për këtë. Atëherë, kushtrim kaq tani për tani nga Berlini, ne po shpresojmë se do të lidhemi përsëri gjatë misionit tuaj. Po, dhe mirë presim zja dhe njerë lidhjen nga Berlinit. Falenderoj ty dhe Batonit për kontekstit që i dha me njerë pra fillestar konferencës për media, përderisa ne do të vjojmë më tutje me të ftuarit në studion e Infomagazines, por kam përshtypje që nga regjia më bëjnë me dije se kemi zonën Merkel në mesazhin e saj, pra fillestar. Le ta ndjekim mesazhin kryesor të kancelares gjermane Angela Merkel para se të fillojmë analizën studio. Zentrale Frage natürlich im Zusammenhang
Çështja kryesore lidhur me afrimin e Kosovës me Bashkimin Evropian është marrëdhënia e Kosovës me Serbinë dhe e kundërta. Kjo temë do të jetë kyçe në bisedimet që do t'i kemi sonte në zyrën time. E dim që kjo nuk është as pak e lehtë, por besojmë se duhet më tej të punojmë, ndonse ka pasur hapa konkret deri më tani. Natyrisht këtu tashmë kemi disa gjëra të qarta. Duhet të ndodhë bashkësia e komunave me shumicë serbe në Kosovë dhe po ashtu çështjet e hapura të energjisë që po presin të zgjidhen. Në takimin ton do të flasim edhe për përgatitjet për samitin e Sofjes dhe natyrisht në qershor do të takohemi në Londër në kuadër të procesit të Berlinit. Ju uroj mirëseardhjet e ne dhe mezi po pres që të bisedojmë pas pak. Ishte mesazhi kryesor i kancelare gjermane Angela Merkel. Drejtoi më njëherë debatin tek zonja Lushaku, duke si dialogu është në plan të parë në këtë takim që po zhvillohet ende ndërmjet kancelare gjermane Angela Merkel dhe presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, por natyrisht edhe vlerësime tjera në konferencë që i ndoshëm, edhe nga transmetimi, por edhe nga raportimi i gazetarit Zia Miftarit. Lutem, fjala për juve. Po dialogu në mes të Kosovës dhe Serbinë është normale që është prioritet në gjitha bisedat tani në mes të liderëve të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian dhe Kosovës dhe Serbisë, për shkak se është adresuar qysh në strategjinë e zgjerimit e publikuar në fillim të këtij viti dhe që kërkohet që dialogu të vazhdojë dhe të ketë një fund në fakt, për shkak se Serbia pritet që në fillim të vitit të ardhshëm të prezantojë rezultate konkrete të një marrëveshje juridikisht të obligueshme që do të arrihet në mes Kosovës dhe Serbisë. Dhe kjo Serbia këtë nuk mund të arrijë vetë, është Kosova 50% shi tjetër dhe këtu tash krejt çka duhet të bëhet është ndërmjetësimi dhe të gjenden zgjidhjet, të diskutohen dhe të gjendet zgjidhja finale në mes të këtyre dy shteteve. E që ne kemi parë takime paraprakisht edhe me lider të Serbisë dhe tashme të Kosovës dhe janë këto çështjet e tjera që ndërlidhen me dialogun si asociacioni për shembull, që duhet të diskutohen në mënyrën e realizimit, për shkak se skenarët si demarkacioni, për të evituar skenarë të tillë që do të humbin kohë dhe do të kalon te viti i ardhshëm, janë të papranueshëm për liderët e Bashkimit Evropian. Zonja Merkel ka marrë një udhëheqësi në këtë ndërmjetësim, duket se Gjermania është e interesuar edhe për shkak të raporteve ekonomike që ka me Serbinë dhe Kosovën, por edhe për shkak të rolit të saj të brendshëm brenda Bashkimit Evropian, sepse ajo është lidere në vendimarrje në të gjitha institucionet e Bashkimit Evropian. Zoti Muhaxhiri, nga mesazhet e zonës Merkel. Po, fillimisht duhet të them se është një privilegj i madh për një vend si Kosova, për një shoqëri si Kosova që ka një partnere si zonja Merkel edhe një shteti Gjerman në përgjithësi, sepse është një përkrahje jashtëzakonshme, një imazh jashtëzakonisht e rëndësishëm, i cili për fat keq nuk po shfrytëzohet as sa mund të shfrytëzohet nga klasa politike kosovare. Pra, ne e pam dje edhe pritjen që bë zoti Thaçi, na kujtohet edhe pritja e zotit Isa Mustafa që është bë, pra duket se në fakt është një çudi sepse ne që jetojmë këtu në Kosovë nganjëherë humbim atë ndjenjen edhe të respektit për shtetin tonë, edhe ndjenjen e shtetit në përgjithësi, pra sa i përket identitetit shtetënor. Mirë po, kur po ndodhin këto vizita, është një lloj ringjallje, një lloj shpresë për shtetin tonë që me partner të tillë, me përkrahje të tillë, ndoshta edhe përkundër gabimeve të mëdha që i bëjmë ne, shteti i Kosovës e ka një perspektivë, sepse fakt edhe nëse ne gabojmë, jem partnerët tanë siç është edhe zonja Merkel dhe shteti i Gjermanisë, përveç tjerëve që me përkrahjen e tyre pra do të na udhëzojnë në rrugë të drejtë, sa na përket neve në raportit tonë me vetveten, me Ballkanin, po edhe me Evropën. Kjo është për simbolikën, për mesazhet. Përsëri fokusi kryesor është dialogu dhe zona Merkel kërkon një marrëveshje për asociacion ose për të zbatuar në praktik asociacioni i komunave me shumicë serbe. Duket se Gjermania ka marrë një rol të jetë një motor, po e quaj kështu, i një garance të një ujdie finale ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. Kjo pak të nuk tha dhe
edhe u letë kuptohet në fakt në konferencë. Kjo është e vërtetë dhe është shumë fatlume që po ndodhë kështu, sepse sikur t'ishte BE-ja me atë mungesin e kohezionit dhe me gjitha ato divergjencat e brendshme që i ka ai institucion gjigant, pra do të kishim një shtyre pothuajse edhe të pafundme. Mirë po me faktin që Gjermania e ka marrë një lloj primati edhe në raport me Kosovën, po edhe në raport me Serbinë. Pra mos të harrojmë, sepse përfaqësuesit e Gjermanisë kanë shkuar në mes Beogradit edhe kanë japë porosi shumë qarta që Serbia pa një formë të njohjes së shtetit të Kosovës nuk mund të shkoj nuk mund t'i hap as kapitujt e BE-s, mirë po nuk mund të bëj asnjë hap drejt BE-s. Por fakt kjo është porositë e sotme janë jashtëzakonisht qarta edhe nuk lejojnë më hapësirë që të ndodhë ajo që ka ndodhur me demarkacionin, pra unë pres që asociacioni as Serbia nuk do të insistoj shumë në kërkimin e kompetencave ekzekutive, mirë po as Kosova nuk guxon, nuk ka asnjë mundësi që ta zgjas çështjen e asociacionit, natyrisht me kontrollin që duhet të bëhet nga gjykata kushtetuese, që të mos realizohet ai në aspektin praktik. Por gjëja kryesore është edhe kjo, pra që edhe aspekti i luftimit të korrupsionit ishte jashtëzakonisht e rëndësishëm, pra ne e kemi pa këto muajt e fundit që ka pas një ringjallje të sistemit të drejtësisë dhe shtrohet pyetja se çfarë do ndodhte sigur edhe në vitet e kaluara të kishte një qasje të tillë, mirë po pa luftim të korrupsionit absolutisht nuk mund të ketë asnjë hap përpara të Kosovës, asnjë përparim drejt rrugës evropiane. Këtë e tha Merkel dhe nëse ne nuk e kuptojmë, ajo prap do të na përsërisë derisa vjen momenti që ne të vëdisohemi. Po si e deshifron Newsin e Lushaku mesazhin e saj direkt për të luftuar krimin e organizuar dhe korrupsionin? Këto janë mesazhet vazhdueshme edhe zonës Merkel kur ishte në Kosovë, atë botë pati qëndruar vetëm në aeroport, si mesazh mbase ndaj institucioneve të vendit, por edhe vazhdimisht të diplomacisë gjermane në adresë të institucioneve të Kosovës. Po edhe strategjia për zgjerim dhe raporti i progresit tani i ka identifikuar si njërën nga sfidat kryesore që ka Kosova korrupsionin. Duhet pritur që të gjithë liderët e Bashkimit Evropian kanë për ta përsëritur këtë gjë për shkak se ajo është edhe kriter obligues edhe për procesin e liberalizimit vizave dhe po ashtu për rrugën tonë evropiane. Krimi i organizuar është me impakte po ashtu për shtetet e Bashkimit Evropian. Nëse Kosova mbetet një vatër e krimit organizuar, është problem edhe për Bashkimin Evropian, por edhe për vetë Gjermanin. Prandaj është edhe rezultati i punës që vetë Gjermanët kanë bërë këtu, për shkak se EULEX ka qenë njëri ndër misionet që kryesisht është financuar edhe nga taksapaguesit gjerman. Prandaj të gjitha këto kanë implikime dhe i japin të drejtë legjitime Bashkimit Evropian, por posaçërisht Gjermanisë për të kërkuar që krimi i organizuar të luftohet. Dhe korrupsioni, duke ditur që kësaj here në raportin e progresit është shkruar që korrupsioni dhe ndikimet e shtetit në gjyqësor janë probleme evidente, këto janë adresuar tamam tek presidenti në instancat më të larta për të përquar mesazhin që politika duhet të mbetet jashtë dhe luftimi i korrupsionit është proces i ndarë i cili do duhet të ndodhë sa më shpejt. Unë mendoj që këto mesazhe të tilla duhet të merren shumë seriozisht, duhet të shndrohen në veprime konkrete për shkak se Kosova do të matet periodikisht çdo vit, prandaj duhet të adresohen. Kur fokusohemi tek mesazhi kryesor i Gjermanisë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, shumë zhvillime sot ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, zhvillime negative që pengojnë sportistët, nga ana tjetër pengojnë edhe pjesëmarrjen e politikanëve. Këta janë përfaqësuesit e Kosovës në karate, të cilët janë nisur për herë dytë për kampionatin evropian në Novi Sad të Serbisë që ishin ndaluar të marrin pjesë. Në transmetim të drejtë po ndjekim deklaratat e tyre. Le të ndjekim bashkë. Po ne sot në kongresin që majtën në Prishtinë, në konferencën që majtën në Prishtinë me gazetar, i dëshmuam këto që ne kemi qenë me kohë, gjitha kanë qenë me vend, gjitha kanë qenë që kanë lypi kemi qenë para kohës në fakt, edhe kjo tash hera e dytë me siguri ka qenë një provë, mos vërtet na po dojmë dorëheqje dhe po thona jo nuk mundna më marr pjesë, nuk mundna më shku, po na e bënëm tonën. Për ne është një sukses. Unë e llogaritë një sukses sepse ne kemi provuar, nuk kemi ndal, edhe kur do të ishim ndal, e këta le të masin tash këtë punë edhe me siguri gjyqjet ndërkombëtare do të vendosin për fatin e sportistëve tonë që kanë humbur mjaft shumë.
Jehona asgjë, vetëm desha aspektin e garuzëve pak me fol. Në të vërtet është për të orkeq që politika po e dominon sportin, me të orkeq shumë, për shkak se garuzë tonë kanë qenë mjaft afër gjitha normave, edhe olimpike, edhe për lojrat evropiane, dhe po humbet një shans shumë i madh dhe po nënohet sportin nga politika. Ka që pata me thënë, tjera i tha kryetari, ne s'do të shkojmë fare të kufijeri Serbisë, për shkak se vetëm sa na komentu që ata nuk e kanë tërheqë vendimin për lejimin e marrjes. Edhe o kry takimi me... Do thotë kjo është e tëra. Rezultat negativ. Edhe pse ka shpjeguar, falenderoj shumë për ciljen e kësaj ngjarje. Ne do të jemi përsëri në kontakt për zhvillime tjera, ne do të ankohemi në gjitha instancat më të larta, qoftë në Federatën Evropiane botërore edhe deri në gjykatën e arbitrazhit në KAS. Kjo do të jetë përfundimtare. Faleminderit. Ishim bashkë me zotin Ismet Krasniqi, pra në transmetim të drejt për drejt kryetari Federatës së Karates. Në përpjekjen e dytë për të shkuar atje, një vendim që nga Federata Ndërkombëtare është kundërshtuar, një vendim i Serbisë për të ndaluar pjesëmarrësit e karates për të shkuar atje. Sot mëngjes ka pasur një përpjekje fillestare, më pastaj edhe pas orës 17 dikur del në këtë konferencë për media që ndoshëm në transmetim të drejtë. Probleme kanë pasur edhe deputetët e Kuvendit të Kosovës, cilët ishin thirrur, e më pastaj thirrja e tyre ishte revokuar nga autoritetet e Serbisë në Beograd, për cilin do njihemi në detaje. Krejt pas pak bëhet fjalë për deputetën Vjosa Osmani, Blerta Deliu dhe Ilir Deda, cilët kanë reaguar ashpër ndaj një vendimi të tillë të Beogradit zyrtar, pavarësisht se kishin pasur një ftesë legjitime. Dhe derisa po ndjekim në transmetim të drejtë për drejtë edhe ftesën, cila si e vlerësoni në fakt ju, zone Lushaku, që të thirret vazhdimisht edhe nga miq ndërkombëtar të bëhet një trysni për të shkuar në një marrëveshje ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, dhe ja kemi rastin eklatant të mos zbatimit të marrëveshjes ose të pengimit të njërës dhe tjetrës parë. Pra janë përfaqësuesit e Serbisë që pengojnë edhe sportistët, por edhe politikanët që shkojnë atje. Fillimisht lëvizja e lirë e qytetarëve, më pastaj edhe mesazhi ndërkombëtar që është negativ, padyshim, për gjithë ata të cilët janë të involvuar. Si pjesë, po kthejmë gjithmonë tek dokumentet strategjike, por si pjesë strategjike e zgjerimit të Bashkimit Evropian është kushtëzimi me lirinë e lëvizjes, me politika të mira të fqinjësisë së mirë. Dhe këtë, faktikisht me këtë veprim, Serbia ka thyer zotimin e saj që dëshiron të ndërtojë politika të fqinjësisë së mirë me shtetet ose me shtetet. Tani ajo Kosovës nuk i drejtohet si shtet, por në këtë rast ka obligim ligjor dhe obligim përmbajtësor që në kuadër të kritereve ndaj BE-s të përmbush bashkëpunimin korrekt me autoritetet kosovare. Unë mendoj që këto veprime do t'i kushtojnë Serbisë, do të marrin nota në vërejtjeje për shkak të tërheqjes së ftesave, sepse nuk i kontribuojnë fqinjësisë së mirë dhe nuk i kontribuojnë atmosferës të një dialogu të mirëfillt. Posaçërisht në këtë fazë, kur bisedimet po intensifikohet, kur tendenca e Bashkimit Evropian është për të zhvilluar sa më shumë kontakte, sa më shumë mirëkuptim në mes të autoriteteve, të paktën në aspektin formal. Dhe kjo është një tërheqje formale, taktikisht shumë e gabueshme për Serbinë, por konsekwencat do t'i bartë veç shteti i Serbisë. Shkurtimisht Muhaxhiri, sepse do e kemi një lidhje drejt për drejt. Janë dy momente. E para tregon mjerimin politik, edhe mjerimin kulturor, edhe mjerimin kombëtar, nëse mund të them ashtu, të Serbisë. Pra është një vend i cili nuk dëshiron të shkëputet nga e kaluara erët, edhe pse ajo i bën dëm më shumë t'i vetës. Kurse e dyta, kjo është një betejë humbur, pra nuk ka gjas teorike. Serbia mund të vendosë kësi pengesa mirë, po kjo është një betejë humbur e saj dhe nuk do të ketë asnjë mundësi që të vazhdoj kështu përderisa Kosova është e pranuar nga organizata ndërkombëtare. Sa i përket
ftesës ishte shumë interesante sepse para disa viteve një grup i deputetëve serbe kanë qenë në parlamentin e Kanë qenë vazhdimësi me programe të ndryshme, po. Po, mirë edhe kështu, mirë, po më tragjikja ishte që kjo ftesë u revokua pas kërcënimeve të Vojislav Sheshelit. Tani ne e dim se kush është Vojislav Shesheli, një person i cili ka urdhëruar masakra, ka qenë pjesë e krimeve makabre gjatë viteve të 90 dhe tani të pengohen politikat e fqinësisë së mirë për shkak të kërcënimit të një personi të dënuar nga Haga. Kjo është një tablo, kjo është një panoram jashtëzakonisht e zymt për shtetin e Serbisë. Mirë, lidhemi drejt për drejt me zonjën Vjosa Osmani, deputete e Lidhjes Demokratike të Kosovës, në lidhje telefonike për të marrë reagimin e saj, ka një zhvillimi që ka ndodhur sot që involvon Beogradin dhe Prishtinën, por sidomos Beogradin me rolin e vetë destruktiv. Zonja Osmani, përshëndetje. Përshëndetje, kushtrim. Si e vlerësoni revokimin e ftesës? Fillimisht kryetari i Këshillit për Integrimit Evropian në Parlamentin e Serbisë, Nenad Çanak, ju ka ftuar, më pastaj ju ka ardhur një letër e shkruar dhe e nënshkruar që e cila revokonte pjesëmarrjen tuaj ose ftesën për pjesëmarrjen tuaj në Beograd. Në rast të parë, me qenë se për momentin gjindem në Oslo, në Norvegji, në një vizit zyrtare, më lejo të teksoj që shtetet mike të Kosovës vazhdimisht janë duke shprehur indinjatën e tyre lidhur me këtë veprim të Serbisë. Natyrisht edhe sot në takimet që i kishim në parlamentin norvegjez. Nuk është që është pritur diçka ndryshe, sepse edhe kohëve të fundit për shkak të kërcënimeve dhe gjuhës provokuese të kriminalit të luftës Vojislav Šešelj, Serbia kishte ndërmarrë veprime të ngjashme edhe në raport me Kroacinë. Megjithatë, ne si deputet kuvendit të Kosovës kemi qenë të interesuar që në një konferencë të tillë ku janë ftuar 300 deputet nga Evropa dhe nga shtetet të tjera, që Kosova ta ketë zërin e saj, që ne si përfaqësues popullit Kosovës të mbrojmë interesat e shtetit tonë në parlamentin e Serbisë, të tregojmë të vërtetën lidhur me Kosovën dhe të flasim edhe për rrugën evropiane të Kosovës dhe për orientimin strategjik të popullit të Kosovës, që është orientim pro-perëndimor. Me letër e morët përgjigjen, lutem, zonja Osmani. Pra, ka më shumë se një muaj. Zonja Osmani, e morët vetëm me letër përgjigjen ose si? Para një muaj, pra ka një muaj që kuvendi Serbisë ka qenë i njoftuar, më konkretisht Komisioni për Integrim Evropian, që unë do të marrë pjesë, që deputeti Ilir Veda do të marrë pjesë. Kemi pasin kurajem jashtëzakonisht të madhe edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe nga Gjermania, që Kosova patjetër të ulet së bashku me qindra pjesëmarrës të tjerë dhe të flasim në emër të Republikës së Kosovës. Mirë po, me njëherë pas kërcënimeve të Vojislav Šešelit që ndodhen dje dhe paralajmërimeve të kryetarës të kuvendit të Serbisë, ftesa sot zyrtarisht është anuluar, siç e keni parë me një gjuhë dhe një letër të çuditshme. Tani kjo ka dëshmuar për të satën herë që është e pandershme, por në të njëjtën kohë jo racionale që Serbia të konsiderohet si shtet i parë në radhën e shteteve tjera të Ballkanit Perëndimor në rrugën drejt integrimit evropian dhe ka dëshmuar po ashtu për të satën herë me radhë që Serbia në fakt nuk ka bërë reforma, ka përfituar karrota të shumta nga Bashkimi Evropian, pikrisht duke u thirrë në tema të Kosovës, duke premtuar qeniesi të mirë nëpërmjet retorikës, por asnjëherë nëpërmjet veprimeve konkrete. Kjo po dëshmohet jo vetëm në relacion me ndalesat ndaj përfaqësuesve apo politikanëve në Kosovë, por sidomos në raport me veprimin që ata bën sot duke u ndaluar karatezëve kosovar të marrin pjesë në një ngjarje evropiane. Tash e fundit që dua të theksoj këtu është kjo. Për mua është befasuese heshtja e Bashkimit Evropian sot. Pikrisht në ditën e Evropës, edhe zyra e BE-s në Kosovë, por edhe përfaqësia e Bashkimit Evropian në Beograd, do tuhej të ishin jashtëzakonisht të zëshëm për
për këto veprime anti-evropiane të Serbisë. Dhe jo të cilën kinse asgjë nuk ka ndodhur, sepse kur Kosova po u ndalon zyrtarëve të cilët po përdorin gjuhë provokuese hyrjen në Kosovë, e gjithë BE-ja po reagojnë ndaj veprimeve të tilla. Prandaj presim reagim të BE-s, i bëjmë thirrje edhe një herë BE-s që të reagojë, dhe jemi të inkurajuar me faktin që deputetët nga Maqedonia në shenjë solidarizimi kanë anuluar pjesëmarrjen. Tani sapo u informuam nga ambasada e Shqipërisë që edhe deputetët nga Shqipëria paralajmëruan të anulojnë pjesëmarrjen e tyre, dhe po ashtu Kroacia, Slovenia më herët kanë anuluar pjesëmarrjen. Kjo tregon se Serbia logjikën e saj shoviniste mbetet e vetmuar. Po, zënë Osmani, ishte një përgjigje goxha shumë e gjatë për detajuar. Do dua t'ju pyes në këtë lidhje të drejt për drejt me që jeni në Oslo të Norvegjisë, sot është një vizitë shumë e rëndësishme. Presidenti Kosovës Hashim Thaçi në Berlin, dhe takimi që po zhvillohet ende me kancelaren gjermane Angela Merkel. Lutem shkurtimisht një vlerësim tuaj lidhur me mesazhet që u dhanë, nëse i keni përcjellur, po natyrisht edhe me peshën dhe rëndësinë që e ka një takim i tillë. Natyrisht që mesazhi kyç i kancelarës Merkel, mesazhi i saj poshtë, ishte pikrisht ajo që është interesimi më i madh i qytetarëve të Republikës së Kosovës pra luftimi i krimit të korrupsionit. Kjo tregon çështjen jashtëzakonisht mbështetëse që Gjermania ka në raport me interesat e Republikës së Kosovës. Sa i përket procesit të dialogut Kosovë-Serbi, unë po pres që të dalin deklarata më të detajzuara lidhur me këtë, sepse në fillim e tëra që u raportua së paku në media ishte deklarata se ky është një proces i komplikuar dhe se marrëveshjet që janë arritur tashmë deri tani duhet të realizohen. Mirë po nuk mund të komentoj më tej këtë pjesën e dialogut pa dëgjuar deklaratat që do të bëhen në fund të takimit lidhur me këtë temë. Sa i përket luftimit të krimit të korrupsionit, mendoj që ishte mesazhi boshtë i kancelarës Merkel, si edhe çdo herë më parë kur ka dhënë mesazhe rreth Kosovës, dhe dëshmon edhe një herë jo vetëm interesimin, por edhe politikën gjermane tepër mbështetëse në raport me Kosovën dhe sidomos me atë që është më së shumti në interes të qytetarëve të Kosovës. Për dialogun po ua interpretoj zonja Osmani, thotë se rruga e Kosovës drejt Bashkimit Evropian lidhet ngushtë me normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë dhe kërkon respektimin e marrëveshjeve, zbatimin e marrëveshjes për asociacionin në Komuna me Shërbim Serbe në praktik, pra mesazhi drejt për drejt që e dha pak momente më parë, dhe roli i Gjermanisë për sa i takon një marrëveshje përfundimtare. Këtu do dua një koment tuaj, shkurtimisht nëse ka mundësi. Po, është krejtësisht evidente sepse edhe në nënshkrimin e MSOA-s Kosova ka pranuar edhe ligjërisht që procesi i integrimit evropian të jetë i lidhur ngushtë me zbatimin e marrëveshjeve që arrin procesin e dialogut. Mirë po në të njëjtën kohë edhe Gjermania edhe Bashkimi Evropian në tërësi e kanë konfirmuar që formimi i asociacionit komunave serbe duhet të bëhet në përputhje me vendimin e gjykatës kushtetuese, dhe tani kjo është çështje e gjykatës dhe nuk ka nevojë, ishte që kam thënë edhe më herët, që ne si politikanë të Kosovës ta komplikojmë më tej. E tëra çka duhet është të zbatohet vendimi i gjykatës dhe të formohet asociacionin në përputhje me atë vendim. Kurse sa i përket rolit të Gjermanisë në fazën përfundimtare të dialogut, siç e thash edhe më herët, do të presim detaje më shumë në fund të takimit apo në prononcimet të mëtejme në qoftë se do të ka të tjera, për shkak se besoj që patjetër që sa më i fuqishëm që të jetë roli i Gjermanisë në këtë proces, në këtë fazë përfundimtare, aq më e mirë do të jetë marrëveshja për Republikën e Kosovës, por edhe për paqen e stabilitetit në rajon. Zonja Osmani, faleminderit shumë që ishe me neve në këtë lidhje të drejt për drejt telefonike. Faleminderit nga ju. Ishim bashkë me deputetën e Lidhjes Demokratike të Kosovës, zonja Vjosa Osmani, e cila për momentin është në Norvegji. Dhe ndaj u detyruam të bëjmë lidhjen e drejt për drejt me telefon, por duket se këto bizaritetet s'kan fund, zoti Muhaxhiri, përsa i takon qasjes së Serbisë në raport me
me përfaqësuesit e institucioneve kosovare, por edhe përfaqësuesit e sportit, që është edhe më keq. Serbia pranon vetëm një gjuhë, e kupton vetëm një gjuhë, ajo është gjuha e presionit edhe gjuha e kërcënimit nga BE-ja dhe asë një modalitet tjetër, asë një retorik tjetër normale, konstruktive, e cila do t'ishte e mirë për gjithë rajonin nuk i interesant, pra Serbia është e ngujuar në mentalitetin e të kaluarës, këto e të regojnë edhe njerëzit kryesor të saj cilët, edhe pse pretendojnë se janë reformuar, ata ende e kanë nga një e kanë nga një lidhje drejt për drejt me vitet e 90 dhe me gjithë atë që ka ndodhë atëherë do të Vučići edhe Dačići dhe pra është një mentalitet nga i cili nuk po dëshiron të shkëputet. Nëse i shikoni mediat e Serbisë, ju do të meroheni se 80% e lajmeve kryesore janë për Kosovën. Pra është një vend i cili edhe pas 20 vjet lufte, edhe pas masakra, edhe pas pranimit të Kosovës si shtet i pavarur nga shtetet më të fuqishme, pra nuk dëshiron ta kemi në transmetim drejt për drejt, zotin Thaçi, delegacioni kosovar duke mbritur e sipër, pra zoti Thaçi në këto momente pritet të jep adresimin e tij pas takimit që ka zhvilluar me kancelaren gjermane Angela Merkel. Kujtojmë se konferenca ishte përgatitur para takimit me kancelaren gjermane. Çfarë është thënë në këtë takim? Pikpyetje të shumta, të shumë kujt, të zotit Muhaxhirit, zonës Lushaku, të shumë opinioni publik, për ta marrë vesh se çfarë është thënë aty, besoj që në transmetim të drejt për drejt do e thot i pari Kosovës, presidenti i vendit, Hashim Thaçi. Ku është në përgatitje e sipër për këtë konferencë, kamera Klan Kosovës është aty. E ndjekim bashkë. Ishte një takim i shkëlqyer me kancelaren Merkel, biseduan për zhvillimet aktuale në Kosovë, për zhvillimet në rajon, për mundësinë e thellimit e bashkëpunimit në mes të Gjermanisë dhe Kosovës. Ishte mbështetje e fuqishme në kancelares për progresin e arritur në Kosovë, për përpjekjet e institucioneve të vendit për zbatimin e gjitha kriteret nevojshme për liberalizimin e vizave. Gjithashtu, edhe se përket mundësisë se rritjes së shkëmbimit tregtar, Gjermania është një prej investitorëve më të fuqishëm në Republikën e Kosovës. Ishte konstatim se raportet tona kanë qenë janë dhe do të mbeten të shkëlqyera në të gjitha sferat në jetën ekonomike, politike, sociale, diplomatike. Gjermania ka qenë nga shtetet më mbështetëse për njohjet e Kosovës dhe antarësimin e Kosovës në 200 organizata ndërkombëtare. Ajo që më gëzon jashtëzakonisht është shoh një fokusim të fuqishëm të vetë kancelares personalisht në proceset e Kosovës dhe të rajonit për të ardhmen evropiane. Për Kosovën do ketë vetëm lëvizje përpara në asnjë rrethon kthim prapa. Gjithashtu diskutuam edhe mundësinë që samiti Sofjes tjetë me të vërtet sukses për të gjithë. Kam besim se edhe kryeministri Borisov luaj rolin e tij të rëndësishëm në këtë proces ku merr pjesë edhe Kosova si pjesë e barabartë me vendet e tjera. Gjithashtu diskutuam edhe për mundësinë e fillimit të një etape të re apo kapitullit të ri të dialogut Kosovë-Serbi. Unë kërkova nga kancelare Merkel që të vazhdojnë edhe me mënyrë më aktive edhe si Gjermani, por edhe vetë personalisht me ekipën e saj që të luajnë rolin e vetë me plot energjinë e saj, kreativitetin e saj, dinamiken, që të koordinizoj këtë proces në bashkëpunim edhe me partnerët e tjerë në mënyrë që raporti Kosovë-Serbi nga i se kaluar e konfliktuoze në këtë raport aktual të një status quo apo të një raporti korrekt, të kalojmë në fazën e normalizimit të plot, të një raporti evropian, të interesit të dy anshëm dhe të pajtimit në mes të popujve. Ishte konstatimi përbashkët se raporti evropian Kosovë-Serbi
apo marrëveshja përfundimtare ligjërisht obligative për të dy vendet, do të jetë me interes për të gjithë, sepse edhe Kosova do të afrohet drejt perspektives evropiane, gjithashtu edhe Serbia. Edhe ne edhe në Serbi jemi shumë të vetëdijshëm se pa një relacion më të mirë dhe pa një raport evropian mes Kosovës dhe Serbisë nuk ka të armë evropiane për asnjë vend. Prandaj duam që të kalojmë këtë fazë, mund të themi, të status quo-s, të lëvizjes jote shpejt, drejt një dinamike të re, drejt një progresi, drejt zbatim plot të gjitha kritereve demokratike. Është e vërtet, e armja dy vendeve, e armja evropiane mvaret nga njëra tjetra. Sido që tjetë, ne si Kosovë do t'i kryejmë obligimet tona, ajo që është shumë rëndësi, që theksova dhe në takim, është se rolin e kancelares Merkel e mirëpresim me besim të plot në Kosovë, por nga ajo që kuptoj unë edhe në Serbi. Pra është kancelar Merkel mbetet shpresa, optimizmi edhe besimi ynë për të ardhmen evropiane edhe të Kosovës edhe të gjithë Ballkanit perëndimor. Zoti President, keni biseduar edhe për procesin e liberalizimit të vizave. Në fakt, a keni marrë mbështetje nga zonja Merkel që gjatë këtij viti të kenë qytetarët? Ndoqëm presidentin e Kosovës, Hashim Thaçi, në transmetim të drejt për drejt, pjesën kryesore të mesazhit që e shpalosi, duke vlerësuar se marrëdhënia ndërmjet Kosovës dhe Gjermanisë, siç janë konstatuar, siç ka pasur një konstatim përbashkët në takimin që zhvilluar pak momente më parë, ndërmjet Kosovës dhe Gjermanisë, se raportet shkëlqyera, derisa sipas Thaçit Kosova në rrugë të bashkimit Evropian do e ketë mbështetjen e Berlinit zyrtar. Zoti Thaçi foli edhe për samitin e Sofjes që pason javën tjetër dhe ndër të tjera thekson rolin e jashtëzakonshëm të zonjës Angela Merkel, kancelares së Gjermanisë, si shpresë pra të madhe në Kosovë, por edhe në Serbi për një ujdi ose një marrëveshje të ligjërisht të obligueshme për dy palët që garanton një perspektivë evropiane për dy vendet, përderisa Thaçi është zotuar se palë kosovare do t'i kryej obligimet e marra në aspektin ndërkombëtar dhe vis-a-vis një procesi shumë të rëndësishëm, siç është dialogu i Brukselit kur jemi në fazën përfundimtare. Ja e kemi edhe vlerësimin e zotit Thaçi për takimin me zonën Merkel. Është ndërprer lidhja, duket se ai po vazhdon ende të komunikojë, por nga ajo çfarë dëgjuam deri tani. Po vlerësimi ishte kryesisht i përgjithshëm me tone pozitive. Domethënë më bëri përshtypje që disa çështje që në praninë të Angela Merkel ose ajo që i përmendi nuk u adresuan tani nga zoti Thaçi, për shembull lufta kundër korrupsionit nuk është se është thënë që është diskutuar brenda, po ashtu lufta kundër krimit organizuar, edhe pse këto janë çështje aktuale, nëse zoti Thaçi tani tha që kemi biseduar edhe për liberalizimin e vizave, kushti kryesor mbetet lufta kundër korrupsionit dhe që bie faktikisht pak a shumë ndesh me atë paraqitjen e parë që zonja Merkel adresoi korrupsionin si një sfidë. Është e rëndësishme, do të ishte shumë mirë ose do të kishte kredenciale pozitive nëse zoti Thaçi do të kishte mundur që të tregoj të dhëna për luftën kundër korrupsionit edhe në instancat politike dhe të kishte ofruar të dhëna që edhe institucionet e Kosovës si qeveria nuk kanë ministra dhe në strukturë njerëz të cilët janë nënhetime. Prandaj këto janë ato dëshmitë që ndoshta zonja Merkel i ka pritur, por që nuk u përmendën. Ndërsa adresimet e tjera ishin më tepër të përgjithshme, ishte shumë e drejtë ajo që kishte vënë pa prej takimit zoti Thaçi që kishte kërkuar që zonja Merkel të marrë një rol më aktiv në këtë proces dhe duket që në këtë proces zonja Merkel do të jetë kruciale për shkak edhe të fuqisë vendimarrëse që ka vetë Gjermania brenda BE-s dhe për shkak po ashtu qasjes deri diku të komplikuar që ka vetë BE-ja ndaj zgjerimit. Dhe tani së fundmi kam filluar që të sqarohen përgjithsisht perspektiva e Ballkanit perëndimor kundrejt BE-s, por në përgjithësi duke marrë parasysh problemet e brendshme, është vështirë e imagjinueshme që Ballkani perëndimor
në një të ardhme shumë të afërt të jetë pjesë e BE-s. Dhe në këtë mes, Gjermania është shteti kryesor vendimarrës. Prandaj është e rëndësishme dhe në këtë pikë duhet përkrahur edhe presidenti Thaçi kur kërkon një aktivizëm më të madh të zonjës Merkel edhe në dialogun Serbi-Kosovë. Muhaxhiri, mesazhet e zotit Thaçi. Po, zoti Thaçi e dha versionin e vet, pra pajtohem me Jehonën që do të duaj të kemi ose ndonjë burim nga brenda ose edhe tani që të ketë një deklaratë zyrtare nga zonja Merkel, nga kabineti i saj për atë se çka diskutuar, sepse zoti Thaçi e dha një pamje shumë optimiste dhe nuk besoj se ka qenë e gjitha ashtu, pra zonja Merkel e tha edhe çështjen e korrupsionit edhe çështjen e asociacionit si dy obligime të mëdha, por kjo çështja e korrupsionit, sinqerisht unë nuk e kuptoj institucionet e Kosovës se si nuk e shohin që nuk kanë alternativë post ta luftojnë. Pra, në çdo hap do t'ju përmendet, në çdo takim të rëndësishëm do t'ju përmendet, në çdo dokument. Por mendoni se tekst kryesor zonja Merkel në takim që e ka ftuar zotin Thaçi është korrupsioni ose është marrëveshja me Serbinë? Është marrëveshja me Serbinë, mirë po edhe korrupsioni është. Korrupsioni përmendet vazhdimisht, është përmendet vazhdimisht, sidomos nga institucion, nga përfaqësuesit e institucioneve gjermane, nga secili diplomat. Por jemi në një fazë kur opinioni publik po bëhet gati për të pritur diçka. Ai Serbi ka nisur pak më herët në Kosovë dhe tani po vazhdon. Jemi në një vit kur do duhet një ujdi përfundimtare, të paktën si referohemi Bashkimit Evropian. Po tash kjo fazë po ma përkujton edhe fazën para bisedimeve në Vjenë për statusin final, pra ka diçka sepse ofrohet një ide dhe tani edhe testohet edhe tek pala shqiptare, edhe tek pala serbe, mirë po ndërkohë në prapaskenën dhe kërkon modalitetet se si të arrihet deri te ajo ide. Pra ideja është te marrëveshja finale, te marrëveshja juridikisht obliguese për Kosovën dhe për Serbinë, dhe ky do të jetë momenti krucial, pra momenti final, momenti ceremonial, kur do të përfundoj etapa e deri tashme e mjegullnajës edhe amullisë në raport posaçërisht të Serbisë ndaj Kosovës. Por kjo gjë do të arritet, por tani janë duke kërkuar modalitetet. Nëse Kosova aprovon asociacionin me shpejtësi, ky do të jetë një hap shumë i mirë për Kosovën, edhe për faktin se vendimi final do të jap gjykata kushtetuese, pra do të jetë një shenjë e gatishmërisë së Kosovës që të bëjë diçka konstruktive. Se tha zotë Thaçi, do i kryen obligimet. Po, absolutisht. Dhe kjo do të varet, pra edhe ndihma e Gjermanisë ndaj Kosovës në të ardhmen do të varet kryesisht nga ajo se si Kosova do të jetë, sa do të jetë në gjendje dhe me çfarë shpejtësie do t'i realizojë obligimet që i ka marrë. Pra nëse ndodh një gjë të mëshme siç ka ndodhur edhe me demarkacionin, atëherë kjo nuk do të ketë asnjë kuptim. Mirë po besoj se këto do të shkojnë shumë më shpejt sepse edhe çështja e liberalizimit edhe çështjet e tjera pra janë kërkojnë në shpejtësi në vendimarrje. Pra unë besoj se sot zoti Thaçi e ka marrë edhe ndoshta edhe një lloj çortimi nga zonja Merkel që nuk ka kohë për të humbur me luftat të brendshme politike në Kosovë në raport me agjendën e realizimit të marrëveshjes finale. Pra, ky është një projekt ndërkombëtar, është një projekt shumë i rëndësishëm edhe nuk guxon asgjë që ta largoj vëmendjen nga ai. Zone Lushaku, po të lutem. Është e rëndësishme korrupsioni dhe posaçërisht emërtimi i korrupsionit në këtë lloj takimi, edhe pse takimi unë besoj që tema kryesore ka qenë dialogu me Serbinë dhe zgjidhja finale, por korrupsioni për të përmendur të paktën tani në këtë kohë është e rëndësishme për shkak se ne jemi në vlerësimin final të korrupsionit për liberalizimin e vizave. Dhe me që është adresuar, është dashur që Merkel ka dashur të përçojë mesazhin që nuk janë arritjet maksimale që kanë pritur nga Kosova dhe ka hapësirë për kritik. Dhe edhe nëse raporti do të jetë pozitiv, përgjithsisht do të jetë një vendim politik i cili do ta detyrojë pastaj Kosovën
që të bëj kompromise të tjera. Dhe kjo është faktikisht është dëmi që po i shkaktojmë ne proceseve të integrimit, kur nuk po i plotësojmë kushtet në kohë rekorde dhe në masën e duhur. Prandaj është e rëndësishme që këto që qasja ndaj kritereve që dalin nga obligimet e integrimit evropian të bëhen me kohë dhe të arrihen në kohë rekorde. Mirë, vazhdojmë ne të analizojmë, por e bëjmë një shkputje të vogël publicitare, zonë o zotëri, rikthehemi pas pak. Qëndroni në tutje me ne. Jemi rikthyer drejt për drejt në studion e Infomagazinës e këtë verzion pak më të gjatë, bazuar në zhvillimet e ditës që ka patur një mori, por duke ditur që është dita e Evropës, se është një ditë pushimi në Kosovë, ne vendosim të punojmë pak më shumë sa për protest, në fakt, për shkak se Kosova vazhdo të jetë vendi i vetëm që e feston një ditë tillë, ndonë se kosovarët nuk mund të lëvizin nëpër Evropë, dhe kjo është ironia më e madhe, apo jo, zënia Lushaku? Po, është një paradoks në vete, por rrethanat historike e kanë sjell Kosovën këtu, janë shumë faktorë që kanë ndikuar, por për që është ditë pushimi është njëra ndër gjërat e këqija që kjo do të figuron si ditë pushimi, do të mund të bëj të shëndroj në një ditë promovimit të vlerave evropiane, do të mund të shfrytëzoj për shumë aktivitetet të tjera, por asesi në ditë pushimi. Por kështu kanë vendosur institucionet tona. Të gjithë e ka kritikuar dhe shumë interesant, dhe kur kanë ardhur në qeveri, se ka ndryshuar askush. Po jo, më duket që është simbolike, por ne duhet të ndrojmë mentalitetin e gjërave simbolike. Nuk arrin asgjë nëse simbolikisht shënon një ditë, më mirë është që të angazhohemi dhe të bëjmë gjëra përmbajtësore, të qasemi problemeve dhe të adresojmë problemet në mënyrën e duhur, në kohë rekorde, që të arrim tek gjëra, të orientohemi nga produktet finale dhe jo vetëm nga simbolika. Sepse kjo reflektohet në mentalitet. Pastaj, për shembull, shkollat do të mund të shëndronin këtë ditë shumë mirë në promovim dhe në mësim të vlerave të vërteta evropiane. Shumica e qytetarëve të Kosovës nuk e dinë që në këtë ditë, në vitin 1950, me 9 maj, është proklamuar deklarata e Shumanit, e cila bën thirrje për solidaritet dhe unifikim të shteteve për paqe. Ose nuk e dinë substancën e integrimit evropian, ka një mungesë totale dhe kjo ditë do të mund të shëndrojë në një ditë të tillë, por që si gjërat e tjera, edhe kjo ditë është trajtuar si vetëm simbolikisht një ditë feste. Në të Muhaxhiri? Po jo, dashta më thonë që gjëja më evropiane që mund të bëjmë ne është që të punojmë për ditën e Evropës, pra që ta japim ndoshta një shembull, duke ju falendëruar ju e zoti Sadiku, po në fakt kjo është pak edhe paradoksale, sepse një të thotë pushimi është edhe mungesa edhe angazhimit për vetëdijsimin për vlerat evropiane, është një gjë e cila është ajo që do duhet bëj. Pra, jo që pushimi, jo që dita Evropës të festohet duke shku në gërmi apo ndonjë diku tjetër, por që tjetë një lloj edhe investimi kulturor edhe intelektual në përafrimin me vlerat evropiane. Pra ne themi se jemi në Evropë, po kemi edhe shumë probleme, kemi shumë deficite sociokulturore, posaçërisht sa i përket mentalitetit, kulturës, punës e kështu me radhë, pra cilat na largojnë nga Europa, kështu që do të ishte mirë që të angazhoheshim, por ndoshta kjo ditë pushimi do të hiqet kur të hyjmë në Evropë dhe tani që jemi jashtë saj. Po çfarë thon ata të cilët janë shqetësuar se Kosova vazhdon të jetë e izoluar dhe ata që kundërshtojnë këtë ditë pushimi? Dhe çfarë thonë përfaqësuesit e institucioneve të BE-s, të cilët thirrën dhe janë njerëzit më të thirrur në fakt, më të obliguar për të shpërndarë vlerat evropiane në Kosovë, por edhe qeveria e Kosovës karshi integrimit evropian. Ne ta ndjekim kronikën bashkë. Dita e Evropës u nis me protest në Prishtinë. Kështu një grup i vogël i grave doli para qeverisë, duke kundërshtuar 9 majin si festë zyrtare në Kosovë. E shkak pse nuk duhet të festohet kjo ditë, sipas tyre është edhe izolimi.
Institucionet është dashur të punojnë, sepse jemi vendi më izoluar në botë, ku qytetarët e Kosovës nuk gëzojnë në të drejtën e lëvizjes së lirë, si pasojë e ngecjeve të procesit të liberalizimit të vizave. Por këtij izolimi nuk dihet saktë se kur do t'i vijë fundi. Këtë nuk mundi ta thot as shefja zyrës së BE-s në Kosovë, Natalja Apostolova, që mori pjesë në një organizim tjetër në shënim të ditës së Evropës. Nuk dua të kurzoj veten duke dhënë afate, sepse vendimi për liberalizimin e vizave merret nga vendet anëtare të BE-s, por inkurajoj institucionet e Kosovës që të punojnë, të vazhdojnë procesin e luftimit të krimit dhe korrupsionit e të rregullojnë sundimin e ligjit. Këto ndihmojnë që vendet anëtare të marrin vendim pozitiv. Por afate kohore se kur ndodh liberalizimi, duket se ka ministrja e integrimeve evropiane Dhurata Hoxha. Shpresojmë që deri në fund të këtij viti qytetarët tanë do të mund të lëvizin të lirë, po gjithsesi besoj që 9 maj i vitit të ardhshëm do të jetë vit i lëvizjes së lirë për qytetarët tanë. Për nder të 9 majit, në sheshet kryesore të kryeqytetit u organizuan edhe aktivitete tjera, e u ndan edhe mirënjohje për gratë ndërmarrëse. Kadire Tahiri. Dhe një çështje që përmendim më herët, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi në takimin me kancelaren gjermane Angela Merkel ka qenë edhe liberalizimi i vizave, duke kërkuar një gjë të tillë. Dëgjuam edhe deklaratën e ministrës së integrimeve evropiane, zonë Lushaku, presi liberalizim të vizave gjatë këtij viti për Kosovën, duke e parë edhe vullnetin e atyre që marrin vendime, sidomos Gjermanisë, që është fuqi kryesore. Duhet thënë që liberalizimi i vizave ndodh atëherë kur plotësohen kriteret, dhe tani është duke ndodhur një vlerësim i saktë nëse kriteri i fundit, lufta kundër korrupsionit, është adresuar. Duhet me u theksu se në bazë të dhënave publikisht, vetëm 30% e atyre lëndëve të shënjëzuara që i kanë shënjëzuar në procesin e liberalizimit janë zgjedhur deri në këtë fazë, edhe pse procesi ka kërkuar që 100% të adresohen me vendime të gjykatës në mënyrë të prerë. Duhet thënë që gjykata tona nuk i kanë plotësuar kushtet. Tani, raporti se çka rekomandon është pak edhe ngjyrim politik i Komisionit Evropian, i cili e sheh Kosovën dhe kontestin më të gjerë të vetë procesit të liberalizimit. Dhe nëse raporti është pozitiv, duhet të thuhet që ky raport do të jetë pozitiv si shkak i rrethanave të përgjithshme dhe një farë obligimi moral që ndjen Bashkimi Evropian ndaj këtij procesi. Duhet thënë po ashtu që këto vendime janë politike, por janë shumë të vështirë të realizueshme për shkak se janë 28 shtetet të cilat duhet të votojnë për të miratuar vendimin final në Këshillin e Unionit Evropian, po ashtu do të ketë një miratim formal edhe në Parlamentin Evropian, e aty janë 750 deputet nga të gjitha shtetet anëtare. Duhet marrë parasysh po ashtu që disa shtete ose 5 shtetet që nuk e ka njohur Kosovën mund të jenë kundër, edhe pse numri i tyre as i deputetëve dhe as pesha e fuqisë në Këshillin e Ministrave nuk është aq e madhe sa ta bllokojë Kosovën në procesin e liberalizimit, por ka edhe shtete të tjera të cilat e kanë njohur Kosovën, por nuk janë dakord që Kosova të ketë liberalizim për shkak të impakteve dhe fluksit të migracionit që mund të jetë pas këtij procesi. Të gjitha këto janë pikpyetje. Por unë optimiste jam, sepse mendoj që i është bërë pa drejt shoqërisë kosovare dhe shtetit Kosovës, dhe për këtë ka një vedisim të lartë të gjithë politikanëve në Bashkimin Evropian, dhe kemi adresime politike shumë optimiste nga krerët e shteteve më të fuqishme evropiane. Dhe këto zakonisht vendimet në Bashkimin Evropian merren me konsensus përpara se të shkohet në përvotime, dhe unë besoj që për shkak të rrethanave të përgjithshme dhe proceseve të tjera kompromisi që Kosova do duhet t'i bëj pas këtij procesi, unë besoj që kjo do të ndodhë këtë vetë. Këtë vetë do të ndodhë, edhe pak a shumë ndërlidhur me procesin e dialogut, pa dyshim. Ndërlidhet, direkt nuk ndërlidhet, por tani kushtëzimi Bashkimi Evropian... Flasim politikisht, për vullnetin. Po, Bashkimi Evropian punon ose aplikon politika kushtëzuese. Gjithmonë ka një karrot dhe ka një shkop, për cilën i përdor varësisht nga kushtëzimi. Nëse realizohen premtimet, atëherë merr një karrot, nëse jo merr dënim ose në një formë të ndryshme merr kompromise ose duhet të bëj kompromise të tjera që kushtëzohen nga Bashkimi Evropian. Kjo karrot e liberalizimit vizave po
përmendes shumë gjatë këtyre viteve, kaluan vite, nuk ndodhi një gjë e tillë. A thua opinioni publik kosovar duhet të jetë i gatshëm edhe për skenarin negativ? Mendoj se kësaj herë do të jetë pak më ndryshe, sepse premtimet që janë bërë vitet e kaluara, na kujtohet zoti Thaçi, i cili pa thënë se brenda 3 muajve po mduket do të bëhet liberalizimi i vizave, apo dhe zoti Haradinaj, zoti Thaçi ka pa thënë brenda 6 muajve, zoti Haradinaj brenda 3 muajsh, mduket. Edhe kështu, pra këto kanë qenë dëshira krejtësisht iluzore dhe të pabazuara dhe nuk kanë pas asnjë bazë në realitet, pra kanë qenë një lloj mashtrimi optik për qytetarët e Kosovës. Mirë, po kësaj radhe është pak më ndryshe, sepse kësaj radhe BE-ja është ajo e cila është duke e orientuar procesin dhe unë pajtohem me Jehonën, mendoj se politikisht do të bëhet. Teknikisht jo, sepse nuk duke ditur edhe nivelin e gjykatave tona edhe punën edhe politizimin e tyre nuk do t'jenë të gatshme që t'i plotësojnë gjitha ato kritere në aspektin teknik, mirë po në aspektin politik do t'ketë liberalizim të vizave, pra sepse nuk do t'jetë asnjëherë e parë, ne e dimë edhe sa i përket Serbisë edhe Maqedonisë, pra janë vendet cilat edhe sot e kësaj dite kanë shumë probleme edhe me ligjin pazëm, edhe me shkeljen e drejtave të njeriut, siç është Pakistani, siç është Maqedonia, kështu që pra BE-ja edhe në të kaluarën ka pas disa filtra apo mbyllje syrit në raport me mosplotësimin e 100% të kriterë, kështu që mendoj se edhe kësaj radhe edhe posaçërisht aspekti human, aspekti njerëzor, pra nuk ka asnjë. Mirë, Kosova politikisht është pasuruar me 9 maj. Artan Muhaxhiri, Jehona, Lushaku është pasuruar e ka një subjekt politik të ri, quhet PSD. Me 9 maj e keni ndjekur me siguri në transmetim drejt për drejt. Këtu në Klan Kosova, konventin ose kuvendin fillestar, themelues, quheni si doni. Shpend Ahmeti, kryetar i PSD-s. Zënë Lushaku, komente juaj? Po, faktikisht pas luftës, Kosova ka një sistem pluralist dhe e mundëson ekzistimin edhe lindjen dhe shuarjen e partive në kohë të ndryshme dhe në rrethana të ndryshme. Sot ka koinciduar themelimi jo po ringjallja e kësaj partije, do me thonë nëse kushtimisht thuhet kështu, por... Jo, është partije e re. Është regjistruar e re? Apo? Partije e re kjo po duket, edhe pse emrin e zonjës ka Qusha Jashari. Ju e dini më mirë, besoj. Se keni përsi. Jo. Ringjallja e PSD-s së vjetër, kështu po e nuk e di sakt aspektin ligjor nëse është regjistruar ose regjistruar, ju mund ta keni përcjell më po e ka përcjell natyrisht. Absolutisht. Po normalisht që kjo përfaqëson një forcë të re, një alternativë të re, socialdemokrate, janë deputetët të cilët kanë dalë nga lëvizja vetëvendosje. Po, është logo që është komentuar më duket në rrjetet sociale sikur logo jo shumë e pëlqyeshme për shkak të lëramanisë ngjyrave ose është karakteristike që nuk kam pasur. As ju s'po ju pëlqen? Jo, këto ngjyrat janë pak shumë feministe edhe më duket që nuk kam të drejtë legjitime me mos më pëlqyesi. Rozia të majtës po dominon aty. Po, jo, ideologjikisht shkon me atë që ata proklamojnë. Sot është prezantuar, shpresojmë shumë që të ofroj cilësi në kuptimin njerëzor. Ne e dim që janë antar vetëm janë antar deputetët të cilët kanë dalë nga lëvizja vetëvendosje, që përfaqësojnë një vlerë të shtuar e cila ka qenë brenda vetëvendosjes, por janë disa pika kruciale që do të varen për zhvillimin e saj dhe arritjet e saj politike. Është shumë e rëndësishme pikat dalluese në mes të PSD-s dhe vetëvendosjes. Është shumë e rëndësishme që kjo të bëhet në programin e tyre dhe në qasjen, që qytetarët ta dinë sakt se çka ndryshon kjo
parti nga alternativa e vetëvendosjes. Është e rëndësishme se sa pasurohet me kapacitete njerëzore dhe kjo po ashtu do duhet të shkrihet edhe të zhvilloj të gjitha strukturat partijake që të prekin sa më shpejt qytetare. Do me thënë që të bëj një shtrirje sa më të madhe në krejt Kosovën. Nëse këtë arrin të bëj në një kohë sa më të shkurtër, atëherë do të kemi një alternativë të re mirë të konsoliduar. Po që se nuk arrin dhe nëse shkon me këtë ritmin e konsolidimit se prej se ka dalë prej vetëvendosit, ka shkuar një kohë shumë e gjatë derisa është konsoliduar, atëherë do të jetë shumë e ngadalshme. Muhaxhiri, shkurtimisht, e mbyllëm. Shkurtimisht është një parti që ka potencial shumë të madh, duhet ta krijojë identitetin e vet në kundërshtim edhe në ngjashmëri me vetëvendosjen, pra nuk mund të thonë se janë të njëjtë me vetëvendosjen, por as që janë të kundërt me vetëvendosjen, pra duhet ta gjejnë atë balancin mes gjërave të mira të cilat ky grup i ka përfaqësuar, nuk duhet të intelektualizojnë shumë. Pra duhet që t'jenë shumë ma konkret, duhet që t'ofrojnë zgjidhje konkrete dhe duhet që të shndrohen në një parti e cila duhet vi në pushtet dhe t'i aplikojnë në realitet idetë e tyre. Pra nuk duhet të kënaqen me retorik dhe me koncepte dhe me teoretizime në për studio televizive, por duhet që të bëjnë çmos që brenda konturave të moralit politik të vinë në pushtet dhe t'i aplikojnë në realitet të gjitha ato për cilat deri tani kanë folur, kanë teoretizuar dhe kanë premtuar realisht se do t'i bëjnë. Pra, aspekti praktik do t'jetë kryesori i mbjetesës edhe i fuqizimit të kësaj partie. Mi do të për t'u parë, për do debatojmë këtu edhe më tutje, natyrisht, këtë çështje në studion tonë dhe studiet tjera të Klan Kosovës. Muhaxhiri, zonë Lushaku, faleminderit shumë që ishit me mua. Zonë o zotri, mos u largoni nga ekrani i Klan Kosovës, sepse ju pret njomza e orës së pasdites me gjësende dhe kronika interesante që drejnë më tutje me programin tonë.